Në lajme ndër të tjera do të ndiqni fenomen i vjedhjes në minoritet nuk ka të ndalur. Policia raporton se ka vënë pranë nga një 49 vjeçar nga Delvina i cili botetonte të grabiste një banesë në fshatin Kakavie. Kompanitë e huaja kanë dërguar jashtë vendit 291 milion euro gjatë vitit 2017. Transferimi i fitimeve është rritur me 35%. Adriana Dizdari, bashkëshortja e kompozitorit Limos Dizdari, vjen për publiku me një libër me prallla kushtuar besave të saj. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicion informativ. Fenomeni i vjedhjeve në minoritet nuk ka të ndalur. Policia raporton se ka vënë në pranë nga një 49 vjeçar nga Delvina i cili tenton të grabiste një banesë në fshatin Kakavie. Vjedhjet në zonën e minoritetit duke se nuk kanë të ndalur. Policia lokale njoftoi arrestimin e 49 vjeçarit nga Delvina Zia Çollaku, i cili akuzohet se ka tentuar të kryejë një vjedhje në banesën e shtetësit me iniciale KM, banues në fshatin Kakavie të bashkisë Dropull. Fenomeni i grabitjeve në zonë nuk është një fenomen i lindurishtas, por ka vite që shqetëson banorët, pasi është një zonë e prekur ndjeshëm nga emigracioni dhe si e tillë në përbani sa gjendë vetëm të moshuar, fëmijët e cilëve gjenden emigracion. Edhe pse statistikat nga policia janë të cunguara në lidhje me këtë problem, vetë banorët shprehen se vetëm në 2 muajt e para të vitit 2017 u shënuan 50 grabitje dhe policia arrestoi vetëm 2 persona të dyshuar. Patrulla Shqiponja në Gjirokastër ka shtruar patrullimin në fshatin e Dropullit, si dhe po bashkëpunon me kryepleqtë e fshatrave për të parandaluar çdo ngjarje kriminale. Teknika e përdorur për grabitjen e të gjitha shtëpive është e njëjtë. Të moshuarit ndjehen të freksuar dhe të pasigurt në banesat e tyre. Ata thonë se policia ka mbritur në fshat për të gjitha rastet, por problem mbetet parandalimi i vjedhjeve. Vala e grabitjeve nisi fillimisht sipas banorëve duke rëmbyer sende nga oborët e shtëpive disa vite më parë. Më pas, të gjithë u detyruan të rrisin nga ardhit e banesave dhe aktualisht, një pjesë e madhe e shtëpive kanë vendosur përforcime metalike në dy ere dritare. Ndërkohë, nuk harrohet as rasti ku një moshuar humbi jetën në përpjekje me grabicit që hyn natën në banesën e tij në Dropull. Kompanitë e huaja kanë dërguar jashtë vendit 291 milion euro gjatë vitit 2017. Transferimi dhe fitimeve është rritur me 35%. Kompanitë me kapital të huaj që veprojnë në Shqipëri kanë dërguar gjatë vitit 2017 rreth 291 milion euro tek më të jashtë në formën e transferimit të fitimeve dhe pagesave të interesave për huajt që mund të kenë marrë. Shifrat janë bërë publike nga Banka e Shqipërisë në bilancin e pagesave në krahasim me vitin e mëparshëm. Transferimi i fitimeve është rritur me 35%. Ky është niveli më i lartë i këtij tregusi arritur që nga viti 2010. Për periudhën 2008-2010, fitimet e transferuara nga supermarketet e huaja arritën në nivele rekord që kulmoi në 2009 me 402 milion euro. Ky ishte një periudhë e artë për dy kompanitë e telefonisë celulare, të cilat në kushte e një oligopoli gëzoheshin normave të larta të kthimit në rreth 50%. Vetëm 2009 AMC sot Telekom Albania kishte fitime rreth 90 milion euro, ndërsa Vodafone 35 milion euro, sipas të dhënave nga bilancet. Kërkesa e lartë për euro për qëllim të transferimit të fitimeve nga këto operatorë ishte dhe arsyeja kryesore e forcimit të euros, që kërceu nga 123 lek në vitin 2008 në rreth 132 lek në 2009 dhe 138 lek në 2010, e më pas arriti në 140 lek deri në 2015. Më pas me hyrjen e operatorëve të tjerë në treg, konkurenca u rrit dhe fitimet e telekomunikacioneve ranë. Në vitin 2013, transferimi i fitimeve arriti nivelin më të ulët për 78 milion eurosh. Ndikim në këtë rënje krahas operatorëve celular, dhënë dhe bankat, të cilat patën të kurje të fitimeve, si lidhoi rritjes së kredive me probleme, çka i detyroi bankat të hiqnin më njëherë shpenzime për provizionin e kurisë të fitimeve. Më pas ato shënuan një zgjerim gradual, ndërsa në 2017-ën shënoi një rritje të fortë të transferimit të fitimeve jashtë. Ndërsa telekomunikacionet nuk janë më aq fitimprurse, bankat kanë përmirësuar rezultatin në 2016-2017. Një tjetër kategori që kanë filluar të gjenerojnë fitime relativisht të larta janë dhe koncesionarët, kur aeroporti i Rinasit për shembull deklaroi një norm fitimi për rreth 44% në fillim të vitit 2016 apo rreth 18 milion euro fitime. Aleat është një tjetër koncesionar në norm fitimi gati 40%, 8 milion euro fitime. Nga renditja 10 supermarketeve me fitimet më të larta në vitin 2016, 4 prej tyre ishin në kapital të huaj: BGT, Intesa, Tirana International Airport, si dhe Spitzbank Albania.
Ndoshta transferimi i fitimeve në vitin 2017 ishte në nivelin më të lartë që nga 2013-ta, kërkesa më e lartë e kompanive të huaja për valutë nuk ka ndikuar në forcimin e euros, ashtu siç ndodhte në vitet e kaluara, duke qenë një tregues indirekt që oferta e saj është aq e lartë në tregun vendas, saqë nuk prehet as nga transaksionet e mëdha të blerjeve, që dikur e çuan monedhën e përbashkët euro nga 132 në 140 lekë. Përkundrazi, gjatë vitit 2017, euro u kombye mesatarisht me 134 lekë, niveli më i ulët që nga viti 2009. Adriana Dizdari, bashkëshortja e kompozitor Limos Dizdari, vjen për publiku me një libër me prallla kushtuar mbesave të saj. Adriana Dizdari, bashkëshortja e kompozitorit të njohur Limos Dizdari, vjen për publikun me një libër prallash, Kori i Bilbilave, drejtuar voglushve. Si shprehet vetë Adriana, shkak për krijimin e prallave u bën mbesat e saj, ardhja në jetë të cilave e shtyu të krijojë një dhuratë të tillë për çdo fëmijë dhe prindrit e tyre. Në qytetin bregdetar të Sarandës u bë promovimi i këtij libri, i cili me sa duket do të ketë mjaft adhurues. Fillimisht mund të themi se muzika dhe prallat në një aspekt janë shumë pranë. Që të shpjegosh një moment muzikor, ndoshta të vjen në ndim shumë prala, fantazia. Kështu që nuk më duket se janë shumë larkë, për kundrazi. Kjo është, letërsia ka qenë një dashuri ime atë vjetën. Në mbaj më vetën që e vogël, që e kam dashur librin dhe vazhdoj të dua. Ndoshta kjo akumulimi kësaj dashurie më solli në këtë rezultat, por fillesat e kësaj janë shumë të veçanta. Kalon jeta dhe bësh gjyshe. Erdi momenti që mbesa u bë një vjeç dhe ajo është në Francë. Desha t'i qoja një dhuratë, vrisja më një, qëfar mund t'i qoj? Qëfar t'i qoj? Atër në tash po i shkruaj një prallë. Sepse vajzat e mija, gjithmonë kujtojnë prallat me cilat u rritën, që unë u tregoja shumë dhe i fantazoja në moment. Dhe gjithmonë më thonë, më mami, ne i tregojmë fëmijëve tonë, por nuk i bëjmë aq bukura sa na tregoje ti ne. Dhe kjo ishte një ide që më ndriçoi mendjen kështu si vetë tim. Dhe ula më njëherë dhe i shkrojta një prallë mbesës time Erinës. Ja dërgova prallën. Sigurisht, ajo ishte e vogël, por vajzat e mija që e lexuan u entuziazmuan shumë. Pastaj lindi fëmia tjetër, ne kemi tre vajza, një tre mbesa dhe një nip, dhe çdo ditë lindje mendja ime sajonte prallat të ndryshme. Vajza e madhe i kishte mbledhur prallat dhe në një moment më thotë, mami, sa të bukura i ke këto prallat, pse nuk na i tregon edhe njerë? Si ti tregoj, thashun. Por na i trego tash i tha duke i shkrojtur. Sepse këto do të mbeten prallat me cilat jemi rritur ne, do të jenë prallat që do lexojnë fëmijët ton, dhe ndoshta edhe niprit e mbesat tona. Kështu që ishte një ide që më ngacmoi këtë dashuri time të vjetër për të shkruar. Sa prallat? Janë bërë gati një 20 pralla. Ky është botimi i parë, një 7 pralla janë këto. Besoj është edhe me fatë kjo punë të më vim barë që të i botoj dhe të tjerat, por them se një të mirë më ka bërë edhe kësa mili, sepse kjo në natyre mrekullushme këtu, pamvarësisht nga të lashët e halët që kemi pasur, të frymëzon. Në rrasë se ke një fije emocioni, një fantazi, ajo kjo natyre bukur të angacmon. Se që është e vërteta, e kam shkruetur pralla, po kam dhe poezi. Kam dhe disa tregime që disa nga ato më pëlqejnë, mi kanë pëlqyer kush i ka lexuar, kështu që më është bërë në një farë mënyre, më është bërë një mënyrë jete që më jep shumë kënaqësi. Përqendrohemi këto momente në zhvillimet e fundit që vjen nga rajoni dhe bota. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sa Europian po të bojnë 10 diplomatë rusë në një përgjigje të bashkërenduar ndaj elmimit të një spioni rusë në Britaninë e Madhe. Kjo mund të qëtë pa dyshim të bimi i madhë kolektivi oficërët i legjensës rusë në histori, pak më shumë se 20 vende e sotilarizuar në Bretërinë e Bashkuar duke të buar më shumë se 100 diplomatë. Rusia më është do rol me në sulmi ndaj Skripal dhe vajzë të Julia në Salisburg në Anglinë Jugore, ndërsa u zotuaz do takmerë ndaj gjesit provokues. Aktualisht Skripal dhe vajzë të imbeten gjenë kërkritike, por qëndrushme në spital. Kërët e bes kanë rënda kordjav në e kaluar se ishte shumë e rëndësishme që Rusia
të fshihe pas helmimit nervor të Skripal dhe vajzës së tij. Regjimi presidenti Putin po kryen veprime agresioni ndaj vlerave dhe interesat tona të përbashkëta brenda komunitetit tonë dhe më gjerë. Si demokraci sovrane europiane, Mbretëria e Bashkuar do të qëndrojë ka program me BE-n dhe NATO-n, që përballëse bashkë me këto kërcënime, deklaron kryeministja britanike Theresa May. Vendimi për të buar oficerët staf diplomatik rus i bashkuar dhe Shqipëria teksa ministri Bushati i kërkoi ambasadorit rus largimin e dy personave. Të paktën 64 persona kanë humbur jetën në një zjarr që përfshin qendër tregtare dhe kompleksin argëtim në qytetin siberian të Kemerovës të njohur për Qymyrgurin. Shumica e viktimave janë fëmijë, ndërsa 10 persona të tjerë vijojnë të rezultojnë të zhdukur. Zjarri nisi në katin e sipër të kompleksit Winterçeri gjatë pasdites së dielës në orën lokale. Dyqanet, kinemat dhe ambientet e tjera argëtuese të qendrës tregtare ishin mbipopulluar në momentin e tragjedisë. Video publikuar në rrjetet sociale treguan se njerëz që hidheshin nga tregtare për të shpëtuar flakëve. Sipas të dhënave paraprake, çatia është shembur. Dykin e madh thot komuniteti rusi i hetimin në deklaratë. Shkaku i zjarrit nuk dihet ende, por autoritetet kanë nisur një hetim për të përcaktuar atë. Deri tani janë arrestuar 4 persona për t'u marrë në pyetje, përfshirë kreun e kompanisë që menaxhonte qendrën tregtare. Sipas asaj bëjnë të ditës se komuniteti hetimor, pronari kompleksi Winterçeri është mes të arrestuarve. Zjarri nisi rreth orës 15 pasdites së dielës me orën lokale, ndërsa një personel emergjence prej 660 vetësh u dërguan në vendngjarje për pjeket e hetshme shpëtimi. Zjarri fiksi thanë se ndërtesa ishte ende duke u djegur dhe sot, teksa shihnin tymin që dilte nga strukturat e mbetur të godinës që rrezikon madje dhe shembjen. Aktoria filma për të rritur Stormy Daniels, emri i vërtetës së cilës është Stephanie Clifford, tha se është kërcënuar të mos fliste për raportin e pretenduar seksual me Donald Trump në vitin 2006. Gjatë interviste për CBC-n, ajo tregon se një mashkull ishte afruar me një parking në Las Vegas në vitin 2011 dhe kishte këshilluar që ta lindte ra Trumpin. Daniels tha se ishte me vajzën e vogël në atë moment dhe kërcënues si shpreh, do të ishte mëkat nëse nëna e saj do t'i ndodhte diçka. Vetë Trump mohon kategorikisht këtë pasur një lidhje seksuale me aktoren. Avokati i tij po kërkon $20 milion dashpërbim nga Daniels, pasi pretendon se ajo ka shkelur një marrëveshje e heshtje të firmosur para zgjedhjeve të 2006-s. Marrëveshja sipas aktores nuk ka vlerë. Daniels pretendon se bëri seks një herë me Trumpin në vitin 2006, një vit pasi ishte martuar me Melania Trump. Aktoria thotë se ka marrë para nga Trump për të heshtur dhe kritikët e saj pretendojnë se dyshimet e historisë nga ajo e bëjnë të babesueshme variantin e saj. Një nga dyshimet kryesore është pse nuk foli me Trumpin, ishte thjesht biznesmen, por vetëm tani që u bë president. Arestimi dhe dëbimi shefit të ashtu quajtur të zyrës për Kosovën në qeverinë e Beogradit Marko Gjuric, duke se nuk do të kaloj pa zhurmë ndërkombëtare. Menjëherë pas publikimit të lajmit si dhe pamjet arrestimit të Gjuric nga policia e Kosovës, mediat serbe kanë cilësuar si një provokim të rënd, ndërkohë që presidenti Vučić ka mbledhur Këshillin e Sigurimit. Por sipas agjencisë serbe të lajmeve BN92, Vučić ka telefonuar me presidentin rus Vladimir Putin e pasi ka biseduar me të, ka telefonuar dhe shefin e politikës së jashtme të BE-s Federica Mogherini, ndërkohë që presidenti i Kosovës raporton këtë bërtirje për qetësi, ndërsa ka theksuar se ky rast nuk mund të cënojë dialogun e ngritur mes dy vendeve. Gjithashtu Thaçis ka theksuar se autoritetet e Kosovës kanë vepruar konform çdo rregulli. Duke lënë pas zhvillimet nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionin në vend. Kombëtarja shqiptare në takimin miqësor ndaj Norvegjisë ka humbur me rezultatin 0-1 në një ndeshje mjaft të dobët. Kombëtarja shqiptare humbi në lojë dhe në rezultat miqësor ndaj Norvegjisë në Elbasan Arena. Trajneri Panucci nuk pati sukses në eksperimentet e veta. Duhet të ishte një konfirmim, por parsiguria u shtua. Skuadra më e fortë kombëtare në gati një vit të paktën, siç pretendon Panucci, ishte shumë lart dhe niveli i saj më të zakonshëm, ndërsa cilësoi një humbje brenda shtëpi nga Norvegjia. Më shumë se 90 minuta në Elbasan Arena, shumë pak të pëlqyera për të ndjekur eksperimentet, trajneri nuk patën sukses. Madje detyruat të ndryshonte që pas pjesës së parë, as formacioni i në fush me pretendime sulmuese me skemën 4-3-3 dhe as vendimet e bëra më pas nuk bindën, dhe pse një humbje në miqësorë padyshim që nuk mund të bëhet alarm. Më shumë lojtarë të rinë në përbërje ekipi përfaqësues padyshim e pati të pamundur të ishte një kolektiv i bashkuar, ndërsa në kaluarën është faqur krejt ndryshe. Shqiptarët treguan se me motë të keqe nën rreshtje shiu e kanë të vështirë të japin më të mirën, diçka kjo që duke të ndryshojt me dëmos. Vetëm Eros Grezda ishte i rrezikshëm për kundërshtarin, ndërse dhe i pati raste që te përoj individualisht. Norvegjia nuk u duk shumë skuadrës se sa ne, futbolistët sa ishin jo vetëm më të fortë fizikisht, por dhe më të shpejt me topin dhe dilin më lehtë në sulëm. Padyshim që Panushi mori disa përgjigje nga kjo ndeshje, të paktën kuptoi se çfarë duhet të bëjë në të ardhmen, ndërsa mbetet në dyshim nëse Shqipëria do të arritë të luajë ndonjëherë me një skemë aq sulmuese 4-3-3. Miqësorët e majit do të tregojnë më qartë, ndërsa kjo mund të quhet ndeshja më e dobët e Shqipërisë në drejtimin e trajnerit italian. Ndërkohë trajneri Cristian Panucci nuk pranon të ngrejë alarmin pas humbjes së ekipit përfaqësues ndaj Norvegjisë. Trajneri italian thekson se pati vetëm një faktor që kujdesin luajtën dobët dhe u ndeshkuan. Nga mërzia nuk e ndjeu as pak shiun që ishte bërë qull.
Kristian Panucci pa dyshimja kishte frikën njësore të tjilë dhe mbeti shgënjur që nuk shmangu do të më të keqen. Skuadra e tij kombëtare e Shqipërisë dhe një prof të dobët dhe italian nuk mund dikoj sa duhet që të pak të ndeshja të mos humbej. Gjithsesi me këmgullin argumentat e vetë trajneri ku që ziu shpre pas disfatës se nuk ka aspekt vend për alarm. A i tregun arsyen e vetme që si pas ti soli humbjen. Endorova skemën e lojës dy herë ndosha ndryshimin e dytë ishin pak më të rrezikshëm, po e vërteta është se këtë herë e bëm shumë pak për ta fituar ndeshjen. Problemi është në këtë moment, kemi shumë lojtarë që nuk janë në formë fizike të mirë dhe kjo u pa. Diferenca ishte shumë në nivelin fizik. Dy lojtarë ishin debutues, duhet të bëni më shumë të përpoqen, por Norvegjia është skuadër e fortë dhe nuk na lejoi. Përderisa disa lojtarë ishin jashtë forme, përse ata u thirrën dhe pse luajtën? Nuk është se ne kemi 200 lojtarë nga të cilët të zgjedhim detyruar të rrasim lojtarët e durë dhe madje ndihmojmë kur ata nuk janë mirë dhe jam i bindur që nëse se ata do të ishin në formë më të mirë ndeshja do të kishte qenë tjetër. Gjithsesi pa ato gjëra pozitive dhe negative, të rinë si Ramadani bën një ndeshje të mirë. Mësova që Barre ka karakter për të luajtur në kombëtare. Ishin shumë të brishtë në mbrojtje, Mavra po luan pak ashtu si dhe Ajeti, Sadiku po luan pak dhe kjo ndikon nivelin e kombëtares. Dy ndër lojtarët më të dalluar ishin të rinj Eros Grezda dhe Ilber Ramadani, sulmuesi që luan në Kroaci bëri autokritik. Ramadani një nga aspektet e para pozitive të miqësorës shikon drejt së ardhmes. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim. Eurocaster.com dritarja juaj e informacionit vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Eurocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e motit kemi përfunduar këtë edicion informativ këtu në televizionin Kanal 7 në shoqërinë e programit Në Vim bashkë mirupafsh. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.